Në andisht në kanalin ton në YouTube duke bërë subscribe. Nga e buhurere e trasmetohet se profeti Alejselam ka thënë, atë që i viziton të sëmurin ose i viziton vëllajen e ti nga feja, lejmëtari do të lejmëroj, bekuar e qofsh dhe qofshin bekuar këmbët e tua, zë vend në gjenet, trasmeton të tërmi dhiu dhe i bën maqe. Profeti Allahut Muhamedi Alejselam ka thënë, a i që i viziton të sëmurin, a i gjendet në kopshtin e gjenetit derisa të mos këthehet nga vizita, trasmeton muslimi.